Fakti që ju bët atëherë atë deklarat edhe atë vendim që nuk ishte i lehtë. Realisht shumica e përshëndeti këtë gjë pavarësisht elementeve emocional që kishte figura e Berishës. Por u përshëndet edhe nga media përgjithsisht edhe nga një pjesë e opinionit publik. Çështja është me veprimet e mëtejshme dhe ky është një element i cili shpeshherë ka ngritur diskutime, madje edhe akuza ndaj jush. Dhe akuza më konkrete ka qenë kjo, që pavarësisht e retorikës politike apo mediatike, në të vërtet ka pasur një koezion për interesat politike të Berishës dhe ju keni qenë shërbim të saj. Dy kanë qenë Thelbi dhe treguesit kryesor, domthonjë që e hedhin këtë ide. Ka qenë spari, reagimi ju e lidhur me kur nisi lëvizja foltore, pati një pauzë totale, ndërkohë që mund të shuhej shumë kollaj, duke sikur dhe lënia boshe fushës. Po. Dhe e dyta, gjatë vitit kaluar, kur ju rierdët sërish, por rijartë e juaj të qojnë humbjën e grupit parlamentar, sepse ju pavërësisht, pra PD-ja zyrtare, në numrat përgjithshme të deputetve, ishte ende majorancë. Dhe përdorimi pakte një administratës, pjesës teknike, duke mos u faktorizuar mirë me elementi politik brënda ty, bëri që të humbej dhe ky numër, që ishte pesa juaj. Dhe kjo, vetë vete, duke i futur në vatën e Berishës këtë grup deputetës, e faktorizon më tepër politikisht. Dhe kjo akuzë ende mbetet. Dhe këtu ka të bëj shumë ky element, nuk e di se ju a kanë bërë këtë gjë. Pra në një farë mënyrë vazhdon të jetë një marrëveshje e fshehtë. Pra në një farë mënyrë Berisha po thua. Këtu pra ky është problemi. Sa ndikim ka për te retorikës politike, për te gjërave të tjera, sepse politika është dhe aksion, nuk është vetëm qëndrim, nuk është vetëm retorik. Këto janë disa ngërçe të cilat realisht Zoti Basha duhet t'i sqaroj. Don veprimet dhe mosveprimet e Zotit Basha kanë ndihmuar në fakt Berishën në pozicionin e tij të vështirë. Është qartë që vendimet janë marrë raport me Zotin Berisha, por jo të gjithë e perceptuan këtë për dimensionin e vërtet problemit që ishte. Zoti Rama, për shembull, nuk e paktë si një problem të vendit, të shoqërisë, që një ish president, ish kryeministër shpallet non grata, po e pa si një oportunitet dhe u rreshtua, ndryshe nga shumica shoqërisë, jam dakord me analizën e Zotit Nesturi, u rreshtua 2-3 ditë pas vendimit tim në krah të Zotit Berisha dhe e kulmoi këtë në mënyrë më të dukshme, duke i vënë dispozicion gjithçka. Një pjesë të faktorëve ekonomik që populli njësi oligarki kanë të përbashkët, një pjesë të madhe të mediave, veçanti mediat e mëdha, kanalet e mëdha kombëtare, u vënë tërësisht në dispozicion Zotit Berisha dhe kulmoi kjo me 6 mars, kur faktor politik në krah të Zotit Rama, qartësisht ndihmuan Zotin Berisha në Shkodër, megjithatë deri u kthy para disa muajsh prapë në Shkodër. Këto janë gjëra që dihen nga demokratët. Problemi këtu është ta dihen vërtet. Dihen, pa diskutim. Zoti Berisha nisi një po thuaj që Zoti Berisha i dhuroi Shkodrën Ramës në zgjedhjet e fundit? Pa diskutim, është e qartë. Dhe vetëm Shkodër, gjithë Shqipërinë. Sigurisht ndoshta nuk ka dashur ta bëj këtë, por ka qenë detyruar sepse është e qartë që aksioni që nisi do të dëmtonte Partinë Demokratike. E nisi për interesin e tij personal, dëmtoi Partinë Demokratike. Rruga që unë zgjodha dhe që e komunikova edhe me të personalisht para se të merrja vendimet, bënte të kundërtën. Ndihmonte Partinë Demokratike dhe një Parti Demokratike e fortë, një Parti Demokratike e gatshme për të ardhur në pushtet, mund bënte maksimumin edhe për çështjet që Zoti Berisha kontestonte në raport me drejtësinë e vendimeve të marra. Pra, formula e tij është një formulë lose-lose, nga e cila deli humbur ai vetë, ka dalë humbur Partia Demokratike dhe gjithë shoqëria shqiptare. Tani ku është vendi të tjerëve në këtë aspekt? E para punës. Kur ai nisi lëvizjen e tij, ishte një lëvizje jashtëzakonisht inkandeshente. Me fjalorën ndezës, me një riqarkullim të akuzave të kundërshtarit politik, Zotit Rama, nga goja ti, me përdorimin e mërzisë që kishte kapluar demokratët disa muaj pas 25 prillit. Po çfarë ju e blinduat Partinë Demokratike? Jo, edhe ju mund dilin terren dhe dhe thirrja për të dalë në teren për të bërë të njëjtën pjesë, ne do na çonte në mënyrë të pashmangshme drejt një përplasje totale në nivel kapilar. Imagjinoni kur diskutimi bëhet që nxehet në qendër Tiranës, imagjinoni në kafet e Klosit apo të Leskovikut apo të Vlorës apo të Shkodrës. Pra, jo vetëm që s'do të arrinim asgjë, po do të kur i thon do të digjeshin edhe muret që i kishin mbetur Partisë Demokratike. Koha është ilaçi më i mirë. E kam thënë këtë me 10 shtator dhe koha më ka dhënë të drejtë. Shumë prej falsiteteve, sulmeve që u fabrikuan aty, për interes personal, sot kanë rënë. Një pjesë e madhe demokratëve e kanë parë që vendimet e marra ishin për interesa personale.